Kryeministri Edi Rama, duke folur në ceremoninë për 15 vjetorin e shoqatës e investitorëve të huaj në Shqipëri, vuri theksin tek sektor strategjik për investime si portet, aeroportet, hekurudhat. Ai nuk la pa përmendur edhe agrokulturën, duke vënë dukje rritjen e eksporteve. Po promovojmë shumë sektor me vlerë strategjike si infrastruktura me investime në porte, aeroporte, hekurudha. Kjo edhe falë mbështetjes nga konferenca e Berlinit. Eksportet agrokulturore janë rritur gjatë 2015-ës me 24%. Jemi angazhuar për të dhënë më shumë hapësirë në këtë sektor, duke afruar shumë biznese që nuk kanë pasur eksperiencë në investimet thilla. Duke u ndalur më tej tek turizmi, kryeministri tha se kemi mungesë të kapaciteteve për të ofruar aq sa kërkohet. Sfida tona janë ato të kanalizimit sa më të mirë të investimeve, tha Rama. Duhet të përballemi me pjesën tjetër të historisë, që ka të bëjë me mungesën e kapaciteteve tona për të ofruar më shumë nga sa kërkohet. Ka një tipologji në ndryshim të turistëve. Sfidat tona janë ato të kanalizimit sa më mirë të investimeve. Në të njëjtën kohë, duhet kërkoj vëmendjen tuaj për projekt ligjin që ne tashmë kemi kaluar për turizmin, i cili është shumë inovativ dhe agresiv në mënyrë që të krijojnë sa më shumë hapësira për investitorët, duke larguar shumë nga bara që është karakterizuar më parë në këtë sektor. Para investitorëve të huaj, kryeministri tha se qeveria është e vetëdijshme se ka ende shumë për të bërë për sa i përket burokracive, marrëdhënieve me administratën. Do bëjmë hapa të mëtejshëm për të përmirësuar klimën e biznesit në Shqipëri, përfundoi kryeministri.